Përmbytjet që kanë përfshirë Rusinë si dhe Kazakistanin vijojnë ndërsa dëmet janë katastrofike në shumë rajone. Më shumë se 100.000 njerëz janë evakuar në Kazakistan pasi temperaturat e larta shkrin borën e madhe dhe akullin, duke shkaktuar përmbytje të fuqishme. Përmbytjet kanë prekur më shumë se gjysmën e rajoneve të vendit dhe gjendja e jashtëzakonshme ka mbetur në fuqi në 8 nga 17 provincat në Kazakistan. Rreth 1000 shtëpi janë përmbytur në Orenburg të Rusisë në 24 orët të fundit, ndërsa niveli i ujit në lumin Ural, që përshkon qytetin, ka filluar të ulet. Nga ana tjetër, nivelet e lumenjve të tjerë në rajonin rus të Kurganit, në lindjet e Orenburgut dhe gjithashtu në kufi me Kazakistanin vijojnë të rriten. Zyrtarët rusë kanë për të ditur se disa vendbanime përgjatë lumit Tobol pritet të përmbyten në dy ditët e ardhshme. Përmbytjet në Rusi kanë nxitur zemërimin në mesin e banorëve kundrejt autoriteteve që i akuzojnë për keq menaxhimin e situatës dhe kanë kërkuar kompensim edhe më të madh nga presidenti rus Vladimir Putin. Autoritetet na thanë se kulmi i përmbytjeve do të ishte në 10 prill. Askush nuk na paralajmëroi se kjo situatë do të zgjaste me ditë të tëra. Përmbytjet e pranverës janë një pjesë e zakonshme në të gjithë Rusinë, e cila ka një zonë të barabartë me Shtetet e Bashkuara dhe Australinë së Bashku, pasi bora shkrihet duke fryr disa nga lumenjt e Rusisë dhe Azisë Qendrore. Këtë vit, një kombinim faktorësh shkaktoi përmbytje jashtëzakonisht të rënda që sipas autoriteteve, kjo është katastrofa më e rëndë në 80 vite të fundit.